ditë e bukura fillojnë me dyer të bukura. Dyer me stil dhe design modern, të qëndrueshme dhe funksionale. Dyer për një jetë të qetë, të prodhimit gjerman. Dyer nga druri dhe gjami. Dyer të blinduara dhe dyer kundër zjarrit. Të gjitha sipas standardeve më të larta gjermane. Mirë se vini në botën tonë të dyerve. Astra Design, dyer gjermane.